Ish-kryeministri Sali Berisha i bëri thirrje punojësve të administratës që të mos bëjnë pjesë e asaj që ai quajti mega kriminal elektoral i aktivistit për qëllime të mbështetjes së pushtetit. Është dëshmi flagrante e shëndrimit të narkoshtetit Edi Rams në një narkoshtet elektoral. Pra, shëndrimit në një makineri të dhunimit masiv të votës nëpërmjet ndikimeve të paligjshme. A është kundërshtim me ligjin ndërkombëtar, sepse shkel rregulla themelore të rrjeteve sociale duke qenë se po përdoret si një mjet terrori mbi qytetarët shqiptar, mbi zgjedhësit shqiptar. Nga ana tjetër, Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama dhe quajti atë një kriminal elektoral për shkak të thirrjes që ka bërë për rritjen e pagës minimale. Në asnjë vend të lirë nuk bëhen kurrë para zgjedhjeve, para votimit të qytetarëve. Ai që bën një akt të tillë është një kriminal elektoral, një bandit i vërtet, një mashtrues ordiner, një njeri që s'ka asnjë princip. Partia Demokratike do të depozitojë në parlament ligjin për dyfishimin e rrogave të ulta si akt i parë. Sali Berisha tha se do të ndërmarr hapa ligjor ndaj aktivistit pasi sipas tij është aplikacioni dënueshëm.